Пове маскан, се дофута ми. Те лекат. Те ще пие лекве. Те ведам търна. Кюхя ще го некто, ащ музео и лекве. Мирсер тек музео и лекве. Në Vilnus të Lituanis. Këto që shikoni këtu, janë lek. Kjo është moneda e Lituanis, që quhej litas. Imagino, lapas ritas, i thonë mirë mëngjes. Bjerë shkurt të vaj litas. Edhe nga mbrapa, zakonisht, monedave mund të ndryshosh gjërat, si që bëjnë shtetet e ndryshme për shumë për euron. Edhe këte kanë bërë për 2011, kur Lituania ishte shumë mirë në basketbol. Të gjitha këtu janë moneda të Lituanisë, që njëherë një kohë ka patur litu. Një litu ka qenë rreth 30 cent më përpara, sepse ishte fiks me euron, ka qenë, do me, 1 euro ka qenë 32.4 që ka tjithë, edhe pastaj 2015-ën, Lituania filloj me euron. Para asaj, ka patur qena 90-a, ka patur këtë monedën, litu, edhe para 20-ës, para 24-ës, ka patur këtë 25-ës, kërë e mori kur e mori Bashkimin Sovjetik. Bashkimin Sovjetik kishin lekët e Bashkimit Sovjetik. Kurse para kësaj kishin monedat e tyre. Këto janë të Bashkimit Sovjetik. Olimpiadë e Moskës e 80-s ato atje. Olimpiadën e Moskës këtu të 80-s, të cilën e sabotuan disa shtete përfshirë Amerikën. Pastaj me radhë Rusia sabotoi ato që u bën Amerikë. Këto janë monedat e euros, edhe në mbrapa si që ka euron Lituania. Këtu që ka një arke tërë me 1 euro. Këtu mund t'jene të pakten 5-6.000 euro, po e po besoj. Po, sa që në kanë. Ta marrash këtë t'i kësha? Këtë që po thosha me eurot, që 1 centi, deri në 2 euro që janë këto 8 monedat e euros, nga pare janë gjitha një loj. Nga mbrapa, çdo shtet e ka ndryshe, për shumë këto janë të Belgjikës, këto të Gjermanis, e gjitha këto, edhe Greqia e ka patur ndryshe. Tani për kur bën atë lojrat olimpike ndryshuan pak, ose pas çdo viti nga një herë nxjerrën ca moneda që mund të jenë vetëm 10.000 copë, e ato kushtojnë më shumë të gjësh që ose do të bësh koleksion. Sepse ka shumë veta që bëjnë koleksion lekësh, që mbledhën lekët jo për të bërë lekë, po thjesht se u pëlqen që të mbledhën lekë. Një nga ata është Fabian Durua që e kishim, ai është kampion i Shqipërisë në futboll freestyle që e kishim me vete në udhtim, diku ande nga Kosova në fillim kur filluam. Ai ka një koleksion të madh, por ai nuk e ka me monedha, e ka vetëm me kartomoneda. Shë një qinqja këto qubë, bo të fotë është dorë në ati more. Shë edhe 5 qinqja, bo, e vërtet është duket, shi, apo së është e vërtet. Ku e ka rripin, apo e ka këte rripin. Të vërtet a janë more, bo si rrin lekët atje, shi. Një pëllëm në të bërit milioner jam. 500, 200, 700, 800, 850, 885. Bo e zio. Edhe kjo është rrëth, sajmi, 170 euro, 500 litu. Kjo është një zeqi, rrëth 7 euro. Këto e përdojnë në vëndët holave. 1 lita, 2 lita, 3 lita, 5, 3 nuk ka. Kjo që nga printus, apo që nga numëros, kjo që i numëran të duket. E ka ata që japën frrp, i numëran të tëra. E edhe qypi bosht, që kush i ka marrë ure. Edhe erdhëm një katë më poshtë. Këtu, paska lek të vjetra, shi që përdori më përpara si pun lekësh. Një copë hek, kur atje hajde merë, thosh aje dhe janë regull. Edhe krip. Më përpara kam përdori dhe krip. Edhe gjyra të ralla që nuk i gjonin. Po, dhe përpara se të kishin lek njerëzit, e kemë suan ekonomik, dhe, i jeti një kile peshk, të jeti një kile mish. Po punë është që fse do jeti mishin në dimër. Edhe peshkon behar, do jeti prisi 6 muaj për ato lekët. Që që sotën lekët njerëzit, bën lekët, që që ti e merë me lekët edhe po duosht ti tja pëshpesh, merë peshk, po s'do peshk, ti mund marrësh mandarina, që të duosht ti. Edhe këshu lindi leku, shkurt mua beti brënda 10 sekondash. Këtu janë dhe librat e bankës Lituanis. Edhe këtu ka që ka një piramide tëra në Guinness, si piramida më e papar, piramida më e madhe, nuk e di. Ka 1.000.000 cent, 1.000.000 moneda. Që moneda janë, nuk e di. Por janë 1.000.000, 831 kile, thotë tu. Eshtë 1 metër e tëra,
Ta thot fix këtu atje, po e thot në lituanisht, u zdi. Shi. Po, si kanë bërë. Kanë bërë shumë plot. Futësh dorën atje. Bej milione, zbej se tani cent janë, këto po gjithë to që janë, shisa janë. Wow, wow. Piramide lekve, da e thonë piramidat. Imaginot dua shta vjetë është të 800 kile se ngrëdot. Va, pas ka dhe uj falas. Edhe maj mirë të, edhe hyrja falas që. Edhe këte e kanë bërë me moneda, për të shërbyer kafen. Këto në mes që në kanë lekët e Malajzis, e pas që për te i thash, u, thash lekë Malajzie. Edhe këto pas ka shtetet e tjera, këto janë të Turqis, Letonis, Qekis, Singapore, atje poshtë, qikë më lartë, mau ashtaj, atë janë Kineze, këtu nuk e di, rubli, 100 rubli, thot atje, këshu që këtu dhët janë Ruse, këtu thot 20 litu e litu që janë Lituanis, Lituania, edhe më të lartë, ti shonë të harej, Polsik, buo një një mishë polake e vjetër, që sa ashtë, gati një pëllëm, po, edhe ato që nga në arabe, ose shkroj një arabe të pakëtëm. Edhe këshu i bënin lekët më përpara, i fuste kjo tipi këtu, i shtypte bam, bam, bam atje, edhe i ndrejkte, që sa mire ka bërë edhe qimet në pity, ma gjinët lëviz kjo tani, a, kërcas një, bum, edhe, të tërëm, a, tën, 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 këtu shumë një qyp të thyër të vogël, me disa cent të vjetra, lekët sheshitore, 5 milionen, kur e ke produksionin dorë, edhe 5 milion që i jep. Pune e madhe. A, këto janë qeqe më duket. Që e shkruan, sa të duasht i. Po, do jap filanit kaq lek, e shkruan, dhe i vete e merë në bank. Sa do kushtoje, thot, në qofë se ishe prej floriri, prej argjëndi, ose platin, që është platin ju. Hipjum këtu, edhe shtip tak, wait, nga li kjo. Të mori. Wait, a, më shtip. Mos lëviz tot, sa të të peshojnë. A më peshojnë, ta dim sa, sa e kam vlerë, no, se thash, mos jam njeri i pak shu. What? 3 milion. What? 796. O 76 kile isha kur filluam. Sa, watch me iku. 3 milion, hape prap, si 3 milion euro, u dëshes vetëm, apo si janë flori, harrova. Po të isha pre floriri, do kushtoja 3 milion euro. Po të isha me argjën, do kushtoja 20.000 euro, dhe platinium 2.1, 2.2 milion euro. 3 milion euro për 80, si vajta 80 kile umore, bo, si kam vajt ka shumë umore, se kuptoj. Nejse, është nga që pi shumë ujë më duket. Këtu ka dhe mënyrën e re të lekve që janë këto kartat. Karta kreditit, debitit, parapaguara dhe kartat të ndryshme. Nga të cilat unë këtu ullëtim nuk kam asnjë. Ja dhe një 100 zloti, sa në ato, në cana këto i njohë që nga larkë, direkt. Sa si di, si njo. U për këtë bëjbe ore edhe banja falas. Këtu që ka këtë tamam se stuati. Bën gjiron, pi dhe ujë edhe banja. Edhe kështu që thoni ju, qofse në njëherë vendosni të vini në Vilnus, mos harroni të vini tek muzeu i lekve, e keni fix të banka e Lituanis, është pa para, ka oj falas, edhe mëson shumë gjëra brënda për parat, në qofse ke pasion, jo leku, të bësh lek, por parat dhe monedat për gjithësi, dhe në qofse se ke, unë mësosh disa gjëra të reja. Gëzojmë që u panë dhe sot, shi jemi nesër. Ashtë në bëmë një lekore, lek këtu lek atje, se shpëtuam do të këtë lekun. Si t'ja bështë rosh balek, pa me lek rojnë të tërë.